Institucioni prefekt i Qarkut po monitoron të gjithë situatën e krijuar në Qark si pasojë rreshjeve të shiut. Pas informacioneve për rrezikun që i ka nosë eventi ton nga përmbytjet në orët e fundit, prefekti i Qarkut të Vlorës Flamur Mamaj ka deklaruar se situata është në kontroll të plot dhe janë marrë të gjitha masat. Sipas prefektit, situata në Qark paraqitet e qetë dhe pa probleme të mëdha. I vetmi problemi i madh është ai i urës së Vanës në Delvin, por që situata edhe aty pritet të stabilizohet së shpejti. Pas rreshjeve që kanë ndodhur së fundmi, pritet një situatë e rrezikshme, do ta quaja, për shkak të informacioneve të gjeoshkencës për rreshje të shtuara në të gjithë territorin e Qarkut dhe në të gjithë vendin. Fatmirësisht në territorin e Qarkut të Vlorës nuk kemi patur rreshje intensive, nuk ka patur probleme, situata është e qetë në të gjithë Qarkun. Kemi vetëm problemin e urës së Vanës në Delvin, ku janë marrë të gjitha masat me përpjekjet e kryetares së bashkisë Delvinës dhe prefektit të Qarkut, ku së fundi do të bëhet e mundur që trupat zhenjere do të shkojnë sot në Delvin, do të bëjnë çmontimin e urës së Vanës pasi rrezikon që të ta rëmbejë lumin nëse do të ketë në ditët e vazhdim rreshje, dhe pas kësaj do të bëhen investimi për forcimin e urës dhe rimontimin e urës sipas të gjitha parametrave dhe garancive që kërkon një urë beli. Institucionet kanë kaluar në gatishmëri të plot për të përballuar situatat që mund të krijohen nga moti i keq i orëve në vazhdim. Nisur nga raportet e qendrës kombëtare për parashikimin dhe monitorimin e rreziqeve natyrore, të cilat flasin për një mot shumë të vështirë me rreshtje të dendura, erë të fortë dhe rreziqe për përmbytje. Në ditët në vim, prefektura e Qarkut të Vlorës dhe institucionet e tjera, përfshirë edhe pushtetin vendor, kanë kaluar në gjendje gatishmërie të plot. Sipas parashikimeve, priten rreshtje intensive në pothuajse të gjithë territorin, më shumë se 90 mm për 24 orë. Rreshtjet do të shoqërohen me shtrëngata në të gjithë vendin. Ditën e premte në datë 8 nëntor pritet një rënje intensiteti të rreshjeve në të gjithë territorin, të cilat do të arrijnë nivelin 45-90 mm për 24 orë, ndërsa ditën e shtunë në datë 9 nëntor pritet rreshje të dobta në të gjithë territorin e vendit 15 mm për 24 orë. Autoriteti rrugor shqiptar së bashku me kompanitë nën kontraktore të mirëmbajtjes së rrugëve po monitoron pa ndërprerje situatën për të ndryrë në çdo rast bllokimin e mundshëm të rrugëve, si dhe vërshimit të ujit, ashtu edhe nga rënja inerteve në rrugë. Ndërkohë që institucionet e sistemit energjetik, OST, OSHE dhe KESH, janë vënë nga dishmëri për të ndërru në çdo rast që do të ketë stakime apo dëmtime të linjave të furnizimit me energji. Në nga dishmëri janë edhe aviacioni civil dhe porte detare, të cilat një ditë më parë përballuan situata të vështira për shkak të detit të trazuar dhe me shumë ballë.